Rikthehemi edhe një në studio të nderuar shikues, do të flasim në vazhdim për projektin të ndalojmë dhunën ndaj fëmijëve, që është një projekt shumë i gjerë, mirë po sot nis seria e diskutimeve e debateve dhe është tryeza e parë ku do të diskutohet mbi këtë temë nga aktorët kyç që janë të përfshirë në disa prej aspekteve që edhe mund të ndryshojnë diçka dhe mund të përmirësojnë jetën e fëmijëve dhe familjeve, por edhe mund të ndryshohet edhe ose rishikohet edhe legjislacioni që adreson dhunën ndaj fëmijëve. Është me mua Valdrin Dervishaj nga koalicioni i organizatave jo qeveritare për mbrojtjen e fëmijëve në Kosovë ose KONF që njihet me këtë shkurtesë. Mëngjesit, mirë se erdhe Valdrin. Mëngjes për ju dhe gjithë shikuesit të programit juaj. Faleminderit që je këtu. Do të flasim pra për ato tema që do diskutohen sot dhe në vazhdimsi, sepse siç e thash është një seri e takimeve, tryezave, debateve që do t'i keni në vazhdimsi apo jo në ditët muajit mbase që vijnë. Po do të jetë një seri e diskutimeve dhe debateve me aktorë shoqërisë civile dhe institucioneve sa i përket mbrojtjes fëmijëve, po në kuadër të legjislacionit, qoftë përmes trajtimit tyre në legjislacion dhe mbrojtjes tyre që ofrohet ndaj akteve dhunës ndaj fëmijëve të cilët nuk janë të rralla në Kosovë. Sot keni për shembull se flasim për tryezën e sot me aktorë përfaqësues të zyrës së kriminalistit, të Ministrisë së Drejtësisë, të prokurorisë, nuk e di, avokatit të popullit, policisë Kosovës e të gjithë tjerët që janë përgjigjur ftesës për të ardhur edhe për të diskutuar rreth kësaj teme. Po për te diskutimit është ideja që të ndryshohet diçka, po edhe në legjislacion, sepse ka vakum, ka hapësira ku mund të reagohet të ndryshohet. Po qëllimi fillimisht do të jetë që të diskutohet merret një përgjigje prej institucioneve përgjegjëse të kësaj natyre, po edhe shoqërisë civile se si e shohin ndryshimin e këtij kuadri ligjor, pra duke filluar nga kushtetuta, pastaj ligji i procedurës penale, ligji penal, kodi penal dhe ligji për familjen, pastaj edhe ligji për mbrojtjen nga dhuna, siç është një legjislacion i kompletuar për sa i përket trajtimit të çështjes së dhunës, mirë po ne kemi identifikuar një seri pikash të cilat do të mund të ndryshoheshin brenda këtij legjislacioni për të garantuar mbrojtjen e fëmijëve. Sot do të diskutojmë me gjithë të aktorë për të marrë atë se si e vlerësojnë këta to ndryshime të propozuar apo këtë trajtim të propozuar, dhe ne kemi ftuar gjithë aktorët relevant, qoftë shoqërisë civile apo institucioneve, dhe gjithë do të kenë mundësi të japin mendimin e tyre dhe në fund kjo do të vazhdoj me diskutime të vazhdueshme me aktorë të ndryshëm. Sot kemi institucionet që do të prezantojmë pra pakon se cilët ne mendojmë që duhet ndryshohet. Pastaj do të diskutojmë me gjithë aktorët tjerë në tryezat në vazhdim, po ashtu ne do të realizojmë disa trajnime, workshope me persona të cilët janë përgjegjës për trajtimin e rasteve të dhunës ndaj fëmijëve dhe referimit rasteve të dhunës. Nesër dhe pas nesër do të jemi në një tryezë në Ferizaj për vazhduar me rajone të tjera, ndërsa sot do diskutojmë me aktorët kryesorë të përgjegjës për këtë fushë. Po ju po thoni që ka nevojë të ndryshohet diçka apo jo në legjislacion në disa prej ligjeve që prekin të drejtat e fëmijëve. A prisni përkrahjen edhe nga këta aktorë që i keni sot ditëve në vazhdim në tryezë? Po ne vlerësojmë se duhet marrim përkrahjen e këtyre aktorëve, sepse themi që këto pika të cilat ne kemi propozuar nuk janë në harmoni me Konventin Ndërkombëtar për mbrojtjen e fëmijëve, që është njëra nga dokumentet burimore për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve në nivel internacional, dhe ne kemi paraparë që shumë akte ligjore dhe kushtetuta vetë duhet ndryshohet në disa aspekte. Mirë, po ne do të shkojmë diskutimit të rrallë, duke filluar sot në prezantim pakos, pastaj për të vazhduar me pjesët të cilat janë të aspektit të kodit të procedurës penale, sepse janë disa aspekte të cilat mendojmë që meritojnë një ndryshim, duke filluar nga ndjekja penale ndaj rasteve cilat kur fëmiu është i përfshirë, pastaj marrja e dëshmisë të fëmijët, pastaj diskutim, pastaj çështja e trajtimit mbrojtjes së dëshmitarëve ku fëmijët janë prezent, e kështu me radhë, po janë një tonësi e normave të cilat flasin për mbrojtjen e fëmijëve. Projektin e keni titulluar të ndalojmë dhunën ndaj fëmijëve, që i bie se ka dhunë ndaj fëmijëve në Kosovë apo jo? Po ka dhunë, dhe kjo çfarë lloj dhune? Edhe çka konsiderohet dhunë ndaj fëmijëve? Dhunë ushtrim i presionit të i kaluar të nivelit nevojshëm, pra sepse që i bie të nasërosh edhe pjesë. Po, për shembull, ne kemi monitoruar që në korrektuese në Lipjan, 9 nga 10 fëmijë deklarojnë që kanë qenë të ekspozuar apo kanë dëgjuar që është ushtruar dhunë ndaj tyre, dhunë fizike,
nga personat të cilët kanë qenë përgjegjës për mbrojtjen e tyre, pra nga stafi i qendrës korrektuese në Lipjan, që është një qendër korrektuese për mbrojtjen e fëmijëve, ku vendosen fëmijët për rehabilitim dhe integrim. Kjo është një proces i trajtimit i cili duhet vazhdoj brenda institucionit, por edhe nga personat përgjegjës. Ne kemi fëmijët të deklarojnë që kanë qenë në nivel të lartë, kemi prezencën e ushtrimit dhunës ndaj fëmijëve, dhe kjo dhunë duhet trajtuar dhe nuk duhet lihet në bindjen e lirë të ushtrimit ndaj tij. Për shembull, prindërit shpeshherë kemi parë deklarime që prindi mund të ushtrojë dhunë ndaj fëmijëve. Kjo është jashtë çdo logjike, sepse dhuna nuk është mjet për disiplinim, madje as nuk është as mjet, është ushtrim i një autoriteti mbi një person i cili është i pafuqishëm për tu mbrojtur. Pra po thoni që e keni vendosur këtë temë duke pas parasysh edhe hulumtimet që keni bërë dhe që kanë treguar se ka dhunë, ushtrohet dhunë ndaj fëmijëve në Kosovë. Gjitha raportet cilat janë bërë qoftë prej organizatave anëtare apo edhe prej hulumtimeve që ju referova që ne kemi bërë, kohëve të fundit flasin për një nivel të lartë të ekspozimit të fëmijëve ndaj dhunës dhe për këtë duke marrë për shkas e kemi emëruar me këtë titull pra projektin, por edhe duke pas për bazë aspektin tjetër që ne parashojmë ndryshime në kuadër të pakos ligjore, që vetë shteti ka fillu për ndryshimin e këtyre ligjeve dhe ne parashojmë që propozimet tona t'i adresojmë gjatë tyre diskutime. Pra duke përfshi gjithë akterët, duke fillu prej shoqërisë civile dhe institucione. Po që mund bëhet për te diskutimeve dhe për te krijimit ligjeve, amandamentimeve të atyre ekzistuese e të tjera, thjesht që në mënyrë të vedisohet shoqëria për dhunën, për mos dhunën ndaj fëmijëve, ndaj familjeve, përgjithsisht qoftë dhunë fizike, qoftë dhunë psiqike. Po vedisimi, pastaj pakoja ligjore, pastaj edhe shërbimet që duhet të ofrohen ndaj fëmijëve që janë ekspozuar ndaj dhunës, janë një tanësi që e kompletojnë figurën. Dhe ne themi që përpas këtyre aspektit të legjislacionit, pastaj aspektit të vedisimit, është e rëndësishme edhe shërbimet, sepse mos harrojmë që së fundmi ne jemi në proces të nxjerrjes e ligjit për mbrojtjen e fëmijëve, ligj ky i cili mbron fëmijët dhe i cili parasheh krijimin e grantit specifik për shërbime sociale, sepse ata fëmijë që janë ekspozuar ndaj dhunës duhet marrën në shërbime të caktuara që janë shërbime sociale. Për këtë arsye, financimi duhet jetë i siguruar nga shteti, duke i kontraktuar organizatat e shoqërisë civile të cilat janë specializuar për këto shërbime dhe janë të licencuar nga vetë shteti. Pra, krijimi i bazës ligjore, krijimi i bazës financiare për këto shërbime, pastaj trajtimi meritor në kuadër të procedurës, në kuadër të legjislacionit fuqi përmes kodit procedurës penale, për shembull mbrojtja e fëmijëve në procedurë si dëshmitar. Pastaj kemi edhe një aspekt tjetër ku fëmijë në qoftë se martohet gjatë moshës 16 dhe 17 vjeçare, ai konsiderohet që i ka marrë gjitha kompetencat e të rriturit. Mirë, po ne nuk duhet harrojmë që edhe pse ka marrë disa kompetenca të tipit të rriturit, megjithatë ai prapë ka drejtat e fëmijës, sepse ai mbetet fëmijë, trajtimi i tij brenda qoftë. Edhe pse mund të jetë prindi i një fëmiu. Edhe pse mund të jetë prindi i një fëmiu. Po që rastet e tilla nuk është se janë në numër shumë të madh apo jo? Jo, nuk janë edhe të vogla. Nuk janë të vogla? Jo. A kemi statistika? Ne nuk kemi një statistikë saktë sepse kjo varion, mirë po kemi martesat parakohshme të prezente në Kosovë. Statistikat që tash për tash nuk i posedoj këtu, por flasin për jo një numër të vogël të rasteve të... Që janë fëmijë ose të rinë në moshën 18 vjeçare, për shembull. Po, ne kemi pas vazhdimisht raste gjitha komunitete në Kosovë. Nga gjitha komunitete, se e din për disa komunitete është kjo, po të ishte gati normale. Kemi në disa raste kemi të krijuar si dukuri, por në raste tjera nuk është një rast përjashtimor, sepse ka raste të shumta në Kosovë. Po do të dalim të diçka te koncepti i dhunës, se te dhuna nuk përjashtohet edhe dhuna psiqike, apo jo tek fëmijët që ushtrohet edhe një farë lloj presioni në forma të ndryshme, qoftë në familje, qoftë nga grupet e interesit që shohim shumë shpesh edhe fëmijë që kërkojnë lëmosh në rrugë që kanë një farë presione, apo jo, edhe për këtë është folur vazhdimisht edhe nga organizata të ndryshme edhe ndërkombëtare. Çfarë bëhet që të adresohet edhe kjo si problematikë?
Po si problematik parashihet adresohet sepse krijimi i grantit specifik kuadër të ligjit për mbrojtjen e fëmijëve ofron pakun e shërbimeve, garanton pakun e shërbimeve financim qëndrueshëm për këto shërbime. Që në kupton ata fëmijë nga rruga të sillen në institucione dhe të marrin trajtimin e duhur, pastaj edhe fëmijët të cilët janë të keq trajtuar, personat të cilët i kanë keq trajtuar të marrin dënimin meritor, mos harrojmë se fëmijët të cilët keq trajtohen, dhunohen, ata persona të cilët kryjnë këto akte sipas vlerësimit të një analize, ne kemi nxjerrë që këta fëmijë këta persona nuk marrin dënimin meritor. Edhe nëse në pyetje prindi ose familja atij fëmiu, faktikisht nëse është detyruar në një formë nga prindi i tij që të dalë pastaj gjamat e veturave ose të dalë të kërkojë lëmosë. Përgjegjësia nuk domethënë legjislacioni nuk e përjashton përgjegjësinë edhe për prindin, sepse madje kjo e ngarkon prindin me përgjegjësi shtesë, sepse ai ka me vullnetin e tij. A kemi reagime të tilla konkrete nga institucionet? Ka shqip prindërve, grupeve të caktuara? Normalisht ka reagime, mirë po mungesa e shërbimeve adekuate, kualifikimit të kështu. Mirë, por neve na ndodh që çdo ditë ata fëmijë të njëjtë i shohim aty, kështu që po shihet se reagimi mungon apo jo? Po, 6.8%, jo, nuk kemi një reagim strukturor të mirëfillt të shtetit ndaj këtyre rasteve, sepse 6.8% e fëmijëve në Kosovë kryejnë punë të rënda, që rrezikojnë drejt për drejt interesin e tyre më të mirë, rrezikojnë shëndetin, rrezikojnë zhvillimin e tyre psikofizik dhe të ardhmen e tyre. 6.8%, gati 7% e fëmijëve në Kosovë. Që është shifër e lartë apo jo realisht? Gjithsesi, është shifër e lartë marrë për bazë që në Kosovë ekzistojnë më shumë rreth 500.000 fëmijë. Po flasim edhe për dhunën pak në familje. Ka shi faktikisht fëmijëve nga prindrit ose nga familjarët e tjerë. A kemi statistika, a ka hulumtime për këtë pjesë? Ka hulumtime dhe statistika që tregojnë për një nivel të lartë të ushtrimit dhunës ndaj fëmijëve, qoftë në shkollë, qoftë për bashkëmoshatarëve kështu me radhë. Janë statistika që flasin për një nivel të lartë, që kalojnë më shumë se gjysmën, më shumë se 50% të fëmijëve deklarojnë që kanë qenë të ekspozuar ndaj dhunës, qoftë në shkollë. Po çka konsiderohet dhunë ndaj fëmijës? Një tërheqje veshi, një flakaresh apo një dhunë sistematike? Gjitha këto akte janë akte dhune, sepse ti po ushtron forcë fizike apo presion psikologjik mbi fëmijën, atë konsiderohet si akti dhunës, qoftë dhunë psiqike apo fizike. Do që duhet të reagojë dikush në rastin konkret të institucionet të shtetit apo? Po, dhe të marrim përgjegjësi, qoftë për shembull kemi pas fund me rastin kur fëmiu në shkollë i dëmtohet një organ, siç është veshja, dhe është një rast në Tiranë që ne kemi reaguar dhe kemi thënë që duhet ndiqet të qoftë penalisht, por edhe fëmijës të jepet shërbime të caktuara, sepse mund të dëmtohet ai organ përjetshëm dhe është një dëm i madh që shkaktohet një fëmijë, pastaj edhe stigmatizimi që pësohet pas kësaj. Te dhuna në familja, ka reagim të institucioneve, do duhet të kishte reagime të madhe të institucioneve që të mos lejohet një dhunë të tillë sistematike? Po, trajtimi, referimi rasteve është problemi kryesor. Po si vjen deri te referimi rasteve? Referimi rasteve, secili person ka përgjegjësi që është secili institucion, qoftë duke filluar prej mësimdhënësit, pastaj familja, fëmijët, të gjithë kanë një përgjegjësi për raportim po ashtu edhe përfaqësues të institucioneve brenda shërbimit korrektues. Pastaj personat të cilët janë shërbimi sprovues, gjithë janë përgjegjës për referim të rasteve dhunës. Edhe janë protokolle të veçanta për referim, qoftë brenda sistemit arsimor, qoftë se vërehet një rast i dhunës. Për shembull, mësuesi ka për detyrë të raportojë një rast dhunës për ndaj fëmijës edhe në familje. Por është një procedurë se si duhet të raportohet nëse dyshon për një rast tillë. Vetëm dyshimi mjafton për të referuar. Ata e kanë obligim ligjor apo janë? Kanë për obligim ligjor dhe secili mësimdhënës ka protokollin e veçantë. Por ndryshe konsiderohen bashkëfajtor në një formë? Merr përgjegjësi. Po tu që pyes edhe për diçka tjetër, keni reaguar ju gjithashtu edhe për përdorimin e fëmijëve në fushata, tashmë e dim që jemi në prag të zgjedhjeve, ende nuk ka nisur zyrtarisht fushata, po e shohim çfarë po ndodhi. Kemi videoklipet, edhe ka pasur reagime të shoqërisë civile që janë përdorur fëmijët në formë jo të mirë apo jo në këto klipe, por kemi gjithashtu fëmijët edhe në rrugë, edhe në perturbime partijake, politike, gjitha këto. Ka pasur një reagim zyrtar apo jo nga Konfi edhe për këtë çështje. Si keni parë ju këto? Po, përdorimi i fëmijëve në fushat tashmë është dukuri në gjitha proceset zgjedhore prej fillimit të konstituimit të shtetit Kosovës. Gjitha proceset zgjedhore janë karakterizuar me prezencë fëmijëve dhe përdorim të fëmijëve, shpeshherë edhe keq përdorim të fëmijëve në fushata. Kjo është një dukuri e keqe, e cila është në kundërshtim me legjislacionin fuqi, por edhe në kundërshtim me, domethënë qoftë konventin ndërkombëtar, pastaj edhe me legjislacionin fuqi për mbrojtjen e fëmijëve. Ne themi që nuk kemi
legislacion i cili parashet dënime për partitë politike dhe personat që i përfshin fëmijët, i keq përdorin fëmijët gjatë procesit zgjedhor para zgjedhor. Çfarë keq përdorim? Sjellja e fëmijëve në aktivitete politike, edhe përdorimi i tyre për fushat. A konsiderohet edhe kjo keq përdorim? Quhet përdorim jo proporcional me zhvillimin e tyre fizik dhe mendor. Edhe nëse është ajo thjesht një reklamë dhe ku ai që ka bërë reklamën ka mundur ta marrë pëlqimin nga familja? Po shpesh ndodh që keq përdorimi të vijë në saj të mosvedijes së prindërve për veprimet dhe pasojën që atë mund të jenë në saj të veprimet caktuar, qoftë në fushat apo para fushatës. A mendoni se do të reagohet pas këtij reagimit tuaj si koalicion, por edhe të shoqërisë civile, të njerëzve privatisht për këtë përdorim të fëmijëve? Ne mendojmë që reagimi duhet të jetë sistematik, nuk duhet të jetë individual ndaj një rasti të caktuar, por të jetë sistematik. Jo të kemi një reagim 2-3 ditë dhe pastaj të shuhet si çështje. Ne mendojmë se duhet krijohet baza ligjore mjaftueshme e cila parasheh ndalimin e këtyre përdorimit të fëmijëve në fushat, pastaj edhe masave të cilat duhet shqiptohen nga institucionet përgjegjëse ndaj subjekte, qoftë subjekte politike, qoftë prindërve. Por që deri tash nuk ka ndodhur. Jo, nuk ka ndodhur. A pritni se do të ndodhë? Ne do të bëjmë presion që të krijohet baza ligjore, sepse ne kemi pritur që kemi një reagim sistematik, mirë po nuk ka ndodhur, edhe ndoshta për shkak se zgjedhjet kanë qenë kështu në nguti edhe nuk ka pas mundësi të krijohet baza ligjore. Pas këtij reagimi, a mendoni se duhet të tërhiqen ato spote që i kemi parë deri më tash? Nëse ka aktivitete politike të cilat fëmijët i vendosin në një pozitë të palakmueshme, qoftë për zhvillimin e tyre fizik apo psiqik, atëherë nëse ata nxisin dhunë, trajtim të keq të fëmijës, stigmatizim, gjithsesi se duhet të tërhiqen. Po ju keni konsideruar se ka pas? Në Kosovë ka keq përdorim të fëmijëve në fushatat zgjedhore. Valdrin, faleminderit shumë që ishe për sot në studion e programit të mëngjesit, vetëm pas pak në orën 9:30 nis saktësisht tryeza apo jo, që e përmendëm edhe më herët. Faleminderit edhe dhe ju shkoj mbar. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi për mua. Edhe për ne gjithashtu të nderuar shikues, përmbyllim këtë me këtë pjesë, ka leta një fjalën fllancës.